Allah, evet, znači Viljuš, lome basa. Shumë pilun, nuk bën. Jot mi andrua dhe këta vërë. Se di ja punojnë, mërë se kosh me përësit. Like it all? Po, po shpejt. Mu më rëdhe në mërë. Po rinë pak, shtë doli ma petani. Valla i gjire, e kështë më dhau, besës. Ja me pini mu i pak, ti pak, përnes. Pak, pak, herët. Dhe më së pëtë zakirë, o pëtës. Dhe më së pëtë zakirë, pëtë përfuni, pëtë mytë në i ka. Këna shashtë dhe isa? O, buta, në në një uqësi, po e një budogë, mëre. Më shoj, mëre, e se me e bjën kjerë, dhe jo. Ja, vijet ka qërët në punë me pënu. Hajt se pak është, bre. A ke qëta kjerë, këna me lejtë? Po, vazni një posë për shpije kësha qitë, bre. Ej, e që shqip shoferi, man? Që shqip shoferi? Për shka janë shkollë të, qëre? I ka për shkollë, me shkollë hypë. I qëtë shkollë të dhe... Qëtë i qëtë shkollë të dhe hypë nani? A, për shka janë të... Po, dhe me... Shka ki marë të ja i pëdollë? Kuk e po, që e qërë kështë? Dytje dhe kosht edhe hyp njerën të. Papu. O, saj! For saj! Zavetëm, zavetëm! Kaj, ajtë. Jet, jet! Lema, lema pak mu, lema pak mu. Hajde, hajde, hajde! Otjem, otjem! Njemë në sok naqëm, ej! Më më marë me sot! Sosh për Moldaviti, otjem! Sala për shka, për s... Djem, goni bro më zvone e gore, po punojna. Ja po punojna e bedojmë kajtë për esëm. Merë njësa qilë, sa? E në mërë një gollë ti ka pak. Ja, ja, qëta është kina me punus. Atje, s'kina punu shumë, në qëta është. Ej, që kjo me vjerë i okne, na? Jo, kjo është me vjerë ti, që me qitë, me gjonë. Vesh rejta, mërë? Që që është kjo me vjerë? Ja, ja, qëta është për një me dojna me punu, më bostë e. Djem, hajde pianizm së da një qimë puni kena. Hajde. Po lujtje, ndozë, po lujtë ka shkolla një atë ka. Gjithë të është kjoj që më dojtë në kështë. E shkallë të gjëmë? Që kjo, që kjo? Ja, kësë për një. E shkallë? Që kjo, që kjo? Që kjo? O, së është kjo? Ja, ja, së është kjo. Se, që kjo më dojtë? Qyke, qyke është, qyke është. Pak. Ja, sështë kësë. Hej, hajtë dolim tjetër në kjerë se... Hajtë, hajtë. Që të më duke të kina pak ma shumë punë. A të punu, ja? Të punu? Po, ale, pak, unë s'ka sen. S'ka sen, pa. Pa, i kënja e vë djoll. Zënelit. Një shumë një apësha. Po të jesu një mua të një zënelë, a i gore po përnu mua, hec, hec, piktujt, hec, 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 hec. Ja, qysh, të të bojnë në rëvaz. O, Valmir! O, ka dalë se të tira, që se më ratuën, po të tira, ma pru një qelës, bre. Shko për ma një qelës të rëmdheq, një qelës të rëmdheq, po. Qelës të rëmdheq, ro? Po, një qelës të rëmdheq, që kim rana. Qelës. Hajt, mësë më të rëllavë. Bere ma shpet, ej! Kur jenë mërë ata qelësa? Mu, qëre këta ku i kalonë, qësh mërë i ka vjerë këtu është në malaj? Ama? Që, tramat, që s'pile dhe në tramat, vesh? O, qëllë, tramat, shë budon, o ju qëllë shpi, se i gjithë. Po qëllë, që shikë qëllë? Qëllë, tramat, qëllë që është lirën, shtropin. Puq, farë trullë, qëllë, që mërë tramat? Qësh mërë tramat, qëllë, që është në malaj? Qa do me bo mërë me këta trena qelëca? Dë, tre, kotër, pes, gjosht, shtot, vet, nët, vet, nët, dhe me tramëdhët. Qa trena qelëca? O, qëtë, tramëdhët, mërë të pash, mërë të... Po, tramëdhët jëmë gjimë, gjimë. 13 jëmë. 13, 19, 15, 23, 24, 16, 19, asë një qëllë nuk është forë e ma ke lytë. 13 jëmë. 13 jëmë.
Edhe asë një orë nuk është 13. O, 13! Oj, budoll, që 13, që tu dhe me shkru 13. Kapi këta cilëca, lejtë se sështë pojrët. Hajde shkujna. Uve, pas. Qëre, o, të vëllën, që të vëllën. Që kë është 13. Që kë është 13. Po kë i hodhë më në kënë kënë kënë? Po i hodhë dhe i hodhë se 13 që është i vëgëllët. Po kë i është unë një të vëllë, Merë se të mrej që m'x5-shin, ku është e tjetëri? Merë dhe u të dona, ku është e tjetëri? O në banjo është... Shko është dhe rën banjo... Të ikë punës pikë! Vec, me rjellë nuk e ka rjellë... Lje, se që më bëllë mirë, se që biciklën që apë të androa t'i kujshisë, që shto kënë të shka? Që shto kënë një? Një, lagerat ato për yllat të biciklët. Një, që shto kënë? Një, vjerë pë Qumër, hej, o pëto, qumër, A kom pos pjanë më martu, bre, mro kjerri, bre, Po jo mërë s'ka ro kjerri, po që se sa s'ka po, po gjodhë, qumër, qumër, A i pëto, bre, këtë mytë, Po jo mërë se kja kostigoresën e kostigoresën, hajë u kalë dhe Qere për djemë, se po bëni panikë, që u këko pullën, në shuët ka dole, o, largo, ku të në shoj, du të me, Najt larg. Po larg. Lart ku kamë? Çe. Ç'është diellon? Sa s'po. Ngondjam se kokaishin duhet më ndrru tash penaltet. Është filozofi morë për numër ka leka. Duhet më ndrru kaishin se ko penalt se sot vjen e merr, këtu më kry gjithë syysh. Po sa kry. Jepni zor, mos luni, se sans keni bosat, a dene. As bukën se kena nxjerr. Kena punu sot më shushë. Po po ti ke punu. Ti mjeshtri i thuvetit dha sen. Çe djem, çshto? Tash e çelëm a uben. E çela uben. Edhe kena më ndru ka ishin tash ko. Prej të bëj kodikon. Ka ishi pra i rrypi motorit. A jo pra është ai rrypi motorit. Çto dikon e ko po më duhet një par. Kolat. Kolat një par hip. Ai ka ishi. Po veç po. Kolat është telefon. Po çaj, çaj hoje. Ja, përse këto vishë bicikl janë të sena s'ko ka ishë. Po. Sfar ka ishë. O, mshel në bre, o t'jem, mshel në bre. Sfar ka ishë. Po, po këqyrë se e ko më duket për funi karike se ko. O, mshel në. Mshel në. O, kishtë. Kishtë. To, mshel në, ma shpe. Tre, kote. O, në në një u që shop. Djem, hajde be mos bëne e gore. S'kem së të shop. Ere, ako kush në olë të mo. Lëkse, lëkse. Tre, kote. Djem. O, mos vë stila, bir, mos vë stila. O, vë...